Një nga ndryshimet që pësoi ligji arsimit të lartë lidhet edhe me pavarësinë e universiteteve, por kjo me sa duket në praktik po realizohet vetëm në mënyrë të pjesëshme. Për pjesën financiare, se kur bëhet fjalë për përzgjedhjen e studentëve të rinj, universitetet janë të censuruar. Këtë mendim ndan eksperti i arsimit të lartë Edlira Gjymeri. Ne folur për pavarësinë e universiteteve, por në fakt vetëm pavarësinë pranimin e studentëve nuk ka mënyra se si menaxhohet. Regjistrimi i studentëve në universitet tregon që ajo është e kontrollueshme, e menaxhueshme nga ministria dhe institucionet e saj, jo nga universiteti. Natyrisht që ka vend për një maturë shtetërore, por ka shumë hapësirë për universitetet të cilat duhet të përcaktojnë kriteret edhe të menaxhojnë pranimin e studentëve. Profesoresha Gjymeri për rinj të vës sqaroi se modelet botërore janë më liberale dhe duhen uazuar edhe në Shqipëri, pasi kjo është dhe një nga arsyet se përse të rinjt shkojnë dhe studiojnë jashtë. Studentë nga Shqipëria aplikojnë për të pranuar në universitetet tashmë në mbar botën dhe pranohen pa dhënë asnjë provim, pa asnjë lloj situate komplekse. Është më lehtë të pranohesh në universitetet e botës për studentët shqiptarë sesa të pranohen në universitetet shqiptare.